Nuk mund ta lëm anash edhe rubrikën e vërtetë e pavërtetë, e cila në vjem ju sjell se cilat janë ngjarjet që kanë ndodhur gjatë kësaj jave që po e lëm pas. Enur Bagashtica tentohet të grabitet në kërcnimin e armës? E vërtet. Prezantuesi njohuri Klan Kosova, Enur Bagashtica, është përballur me një situatë dramatike, si në skenare filmash, mbrëmjen që lan pas. Në depon e biznesit të tij, postës Mikmik, në mazgjet të Kastriotit, ai dhe stafi i tij janë gjendur përballë 4 grabitësve, 3 prej të cilëve kanë qenë armatosur me armë të gjata. Plani i grabitësve ka dështuar falë rezistencës shumë të fort të prezantuesit e njohur. Të detyruar që të kthehen mbrapsht, në dalje, një prej grabitësve mësohet se ka shkrepur një plumb në ajër. Një pjesë të ngjarjes, Enuri e ka rrëfyer për klanin. Në atë momentin më kanë në katin e dytë të hapësirës ku punoj, edhe hasa në rezistencë me ta. Njani nga ta mu afru me një armë të gjatë të lojit AK-27 me të cilën më kërcënën të gjatë kohës që me usprapës unë edhe mi e pare ose nuk e di qka, po nuk e bona një gjatë t'il, ju vërsullu edhe në pas, nuk e di pse, nuk e di qka, po edhe aj filloj me usprapës mbrapa, kur zbritëm në katin e poshtë në katën e parë, edhe tre bashkëpunëtorët e tij të tjerë fillun me vrapu me dalë jashtë, edhe ma ndikë pasi që kanë dalë jashtë, kanë shti me armë drejt brenda hapsirës depës, ku do të në ka reziku komplet jeta, do të neve që të që jemi konë, normal ka qenë veç një plëm, një gëzhoj, por që për fatë të mirë, ajo gëzhoj nuk ka qëllu në njerës ose në ndë një dërges ose diçka që ka pas me vrirë, që ka shku vështë lështë lartë. Patmirësisht, nuk ka të lënduar nga kjo tentim grabitje, teksa hetimet nga anë autoriteteve të rendit vazhdojnë. Luana bashkon forcat me MC Kreshën? Po, e vërtet. Prezantuesja Luana Vjolca prej disa javësh po publikon pjesë të projektit Thuaje, një kombinim i rrëfimeve personale dhe këngëve me kauza që ajo po i shtyn përpara. Në baza javore, këto projekte muzikore po publikohen me videoklip. Megjithatë, s'do jenë të vetmet. Rrethi pranësoj na kanë konfirmuar se është goditur një bashkëpunim me një prej artisteve për të cilën Luana ndër vite në emisionet e saj ka dëshmuar respekt maksimal. Fjala është për reperin MC Kresha, me të cilin Vjolca do të sjell duet. Ky projekt do të publikohet për gjatë javëve në vijim. Videoklipi është realizuar dhe këto ditë është në fazën e montazhës. Blerë nuk mbaron me balada dramatike? E vërtet. Këngëtari i njohur Blerë Muharremi ta entën publikoi baladën e tij më të re, Në heshtje. Pjesë nga teksti lan të dyshoj se mos bëj fjalë për një projekt dedikuar afronës. Megjithatë, burimet tona bën të ditur se ky nuk është projekti vetëm që vjen në vijim e që mund të lidhet me këtë pjesë pas ndarjes. Prive mëson se Blero do të sjell një tjetër projekt. Protagonistja në të do t'i ngjaj afronës, duke dhënë indicie edhe më të forta se bëhet fjalë për një dedikim të pastër për tashmë ish bashortën e tij. Përveç kësaj pjese, përmes një veprimi specifik në videoklip, Blero do të jap një përgjigje, që po refuzon ta bëj për publikun përgjatë këtyre javëve, ku ka zgjedhur, si që thot në projektin e fundit, heshtjen.